Është këtu është shumë mirë, është qetë, klima është shumë më mirë se atje. Njerëzit janë shumë më të mirë, shumë të dashur. Për vizat? Po flasim për udhëtimet, për vizat. Për udhëtimet, vizat janë diçka fantastike. Po, a keni udhëtuar dikon? Për fat të mirë, jo, po unë jam jashtë, rri jashtë edhe kam udhëtuar, po kam parë njerëz për parë ditë për shkakun që marrën prej jashtë, plotë për plot avioni, me pleqe, me kështu që ka shkuar, kanë taku për fëmijët e vet e njëra tjetër gjon fantastike. Ku jetoni? Nëse unë jetoj. Jo, unë jetoj në Londër. Londër. Londër po. Çka ka diçka qyteti ku jetoni ju? Çka kish shumë me pasën Prishtinë që Prishtinës i mungon. Për me ose qyteteve në Kosovë në përgjithësi, jo vetëm Prishtinë. Me thënë drejtën këtu ka atje nuk ka ndonjë diçka shumë karakteristike ngase me këtu. Por ka diçka, dhe më thonë, administrimi mund të jetë maj mirë, shkalla korupcionit mund të jetë maj vogla tje se ca të ne, kështu që unë si origin jam shqiptar. Po. Dhe kam ardhë. A i një vindë atja? Kur keni shku? Kur keni? Jo, unë e kam dikum nga 96 të mëzë. Dhe më thonë para luftës? Po, para luftës. Zjallë kanë qitë arsye që keni zgjedhë me Lohën Kosovë në atë kohë? Unë kam qenë në luftë edhe në atë kohë, unë kam jetu në ato vite kam qenë në Shqipëri edhe pa të fillu 97-a që prish regjimi, që prish regullet e tje, dhe u dëtru më largu edhe këtu që pa të fillimet e ashtu mosha bo punëve të lisi e të robi, kështu që unë dëtruona me ikë. Si plot njerë të tjerë? Si plot të tjerë. Tasha, e kështë pa vetën duke jetu në Shqipëri ose në Kosovë? Është këtu është shumë mirë, është qetë, klima është shumë më mirë se atje. Njerëzit janë shumë më të mirë, shumë të dashur për atë që ne kemi flasim të njëjtën gjuhë, të njëjtën kulturë, të njëjtën edukat, po gjithandaj njeriu bën, si më thon ty, ku do të shkosh ndërto një shtëpi. Me këtë do të takohesh, lashi përshtypje të mirë, ke ide hapun, kështu që ne kemi atje njerëzit tonë janë, si me da thënë ty, janë integruë, kanë marë kulturë, kanë marë njohuri, kanë zonë dhe me vetë, kanë bërë shpite vetë a kudo. Edhe atje kënë, edhe këtu, edhe kudo që shkojnë, kanë shpi. Zotri, falemderit shumë. Lutëm, kanat mirat, falemderit shumë. Mirë papi. Në lame disa fjalë të bukura, tha njeri u kudo që shkojnë, mundet të bëj një shtëpi. Djarë ti, a ki u thëtu në ikonë? Vitin e kaljum, po, ndaj në Turki, në Istanbul. Masë sën, e në sën, në vërë në jakë gjadëm. Në fund muje në Gjermani. Në fund muje në Gjermani. A e tjerë shefim? E dhe? A, veç sa e kuptaj. Shku, veç dy dhe. A, ja, për dy dhe, për dy dhe, s'ka një dhe, për dy dhe, s'ka një dhe. Ku ki me shku, ku ki me shku? Nuk e dhja, s'ke të ozja, s'ke të ozja. Viza 0, pasha 0, i ka këmë. Okay.